Disa incidente janë shënuar gjatë ditëve të fundit në pjesën veriore të Kosovës, kjo pas gati 2 javësh që aty u mbajtën zgjedhje dhe pritet betimi kryetarëve të rinj. Kështu, ndërsa TENT-in u raportua bllokimi i derës së komunës në Zubim Potok, të premte një shpërthim ndodhi pranë stacionit policor, kurse sot disa persona në orët e para të mëngjesit kanë tentuar të bllokojnë hyrjen e komunës në Sveçan. Ata ishin duke salduar hekura në dyert të objektit të komunës, kuptojmë se presidenti serb Aleksandar Vučić ka prelajmëruar një krizë të madhe në veri të Kosovës, duke lidhur këtë pikërisht me betimin e kryetarëve të rinj. Dhe kur u pyet nga gazetarët në servise çfarë do të ndodhë konkretisht në 28 maj, ai lart kuptohet se ka një plan për t'i dobuar serbët nga Kosova.